Presidenti Stevo Pendarovski komo par deklaroi se gjat këtij viti në dy raste strukturat e opozitës përmes ndërmjetësve i kanë dërguar propozime që ta mendoj faljen e disa politikanëve ose të mbështesë ligjin për amnistimin e politikanëve aktual e të dikurshëm. Por në klan debat kryetari i partisë Lëvizja Demokratike, Izet Megjiti, thotë se këto propozime nuk kanë ardhur nga opozita, por nga partitë në pushtet. Madje përmend edhe datën e takimit Pa, nuk është pak të ta konfirmon dhe kërëtari shtetit. Ka qenë në ditën e Europës, ka qenë në zirën e ti, takimi. Mm -hmm. Pra nuk, nuk nuk flasim për mensë. Izet Mejiti pretendon se si linku me Gruevskin janë eksponentët e BDI-së. Se askush në maqeni nuk ka dilemë që dë një eksponent i lësë dë ose partijet tjetër është taku me Gruevskin. Pse shqiptare maqedonë, pse gjithë subjektet dë më thonë edhe mediat, dilemën apo bindin e kanë që me Gruevskin, linku është bashkimi demokratik për integrim me eksponentat më të lartë saj. Ndërko, ish Kryeministri Zoran Zaev në një deklarat për Televizioni 24 ka mohuar se ka pasur takime sekrete me ish Kryeministrin Gruevski dhe me liderin e BDIs, Ali Ahmetin, lidhur me ndryshimet në kodin penal. Deklarata e Zaevit erdi pasi lideri integristëve, Ali Ahmeti gjatë një prononcimi për Televizioni 21 kishte deklaruar se ka pasur takime të fsheta. Zaef Grujevski Ahmeti. Nuk është e vërtetë se kanë pasur takime sekrete me Ahmetin dhe Grujevskin, dhe kanë dakorduar ndryshimet e kodit penal. Deklarata e Ahmetit nuk është e vërtetë. Nga Budapesti për mes rjetëve sociale është prononcuar edhe ish kryeministri Nikola Grujevski. A ka mohuar të ketë dërguar dikën për të kërkuar amnistit e presidenti Pendarovski dhe se për ndryshimet e njëni 353 të kodit penal s'ka marrë pjesë në takime sekrete ish kryeministri, gjithashtu ka mohuar takimet dhe ndikimet në udhëtsin aktuale të vëmëro dhe pëmënejës. Për takimet që vëmëro dhe pëmënejë ka ndërprer para 3-4 viteve, si që tha Ahmeti në intervist, nuk mund të prononcojmë për shkak se në atë periuth unë nuk jam në Macioni, kurse pas largimi tim nga Maqedonia, u theqësia e rejtërsisht më ka të shkyqër dhe s'kam asë një kontakt, ose informacion për aktivitetet dhe vendimet e tyre. Ali Ahmeti u paracit në intervist për 360 shkallë, ku me shumë kujdes ka zgjedhur fjalët për ish partneret e koalicionit. Ai ka siguruar se ndryshimet në kodin penal nuk kanë lidhje me kthimin e Gruevskit në Maqedoninë e Veriut, por me reformat në gjytsor.